Në qoftë se nuk funksionojnë institucionet, në qoftë se institucionet nuk flet, në qoftë se institucionet nuk i përgjigjet qytetarit, çfarë ndodh? Ndodhin këto. A mund të vihet në 2021-in? E sa ta herë është që e shohim të pamje? A e kemi parë tek Unaza? A e kemi parë tek Bregu i Lumit? Apo e shohim prapë këtu? Po kjo është zgjidhja? Prish shtëpia qytetarës se do bëhet një rrugë, prish shtëpia qytetarës se do bëhet një pallat. Askush s'është kundër projekteve. Ka projekt, hajde, po ti do t'i përgjigjesh qytetarëve që kanë shtëpinë, s'mund t'i lësh qytetarët në rrugë. Sa shqiptar po ngelen pa rrugë në Tiranë? Sa? Sa njerëz duhet ngelen pa rrugë, pa shtëpi që të ngopen këta? Sa është shuma monetare që e ngop mostrën dhe prodhimin më të madh që ka prodhuar korrupsionin në Shqipëri, që është fytyra e Erjon Veliajt? Sa lek duhet mbushi Erjon Veliaj në llogaritë e tij bankare? Dhe sa qytetarë shqiptar duhet mbeten pa shtëpi? Dhe sa polic duhet përplasen me qytetar që të kënaqet Erjon Veliaj? Cila është shuma që kënaqet ai që thot boll, që ndalon? Edi Rama, Erjon Veliaj. Cila është shuma? Se këta ta institucioneve nuk i përgjigjen. Pra ajo çfarë duhet të nxjerrin mediat sot dhe është me shumë rëndësi, të paktën në interes tyre qytetarëve është kjo. Ja kanë çuar spakut, ja kanë çuar prokurorisë, kanë kërkuar dialog me bashkinë, kanë kërkuar dialog me qeverinë, asnjë përgjigje. Ata nuk duan të dialogojnë sepse e vërteta është në krah të qytetarëve, prandaj nuk i presin këta në bashkinë. Prandaj nuk kanë përgjigje. Dhe kryetari i spakut, kryetaria e prokurorisë Tiranës, institucionet të cilave këta i kanë çuar shkres, duhet dalin në deklarat, duhet dalin në deklarat dhe të dalojnë për plasjen duke pritur vendimin e gjykatës. Të mbyllen hetimet, të filloj çështja gjyqësore, të jepet vendimi dhe vetëm pasaj mund. Në i shtetë të drejtës është kjo, por kam frikë se dhe ne e dim gjithë bashkë që këtu shteti nuk është. A dini që një nga kolegët tuaj është kapur nga policia, është futur në furgon? Po kjo është zgjidhja? Prishim shtëpia, marrim gazetarët në burg, nuk them përgjigje qytetarëve, nuk presim gjyqësorin, nuk presim prokurorin. A kemi bërë këtë spakun? Ku është spaku? Spaku. Ky spaku i famshëm. Pse nuk i kthem përgjigje këtyre qytetarëve? Kan bërë kallëzim. Ku janë? Do prishin shtëpia, do shohim ca lot, do dalin 3 ditë media dhe pastaj harrohet. Po këta këtu nuk e harrojnë dot se janë pa shtëpi. Fëmijë, nëna, motra, vëllezër, nuk i kushton asgjë të kthejnë përgjigje dhe të presin hetimet. Kush është nxitimi? Nxitimi janë lekët. Nxitimi janë korrupsioni. Ai është nxitimi këtu. Prandaj nxitojnë këta, prandaj fshehin këta, prandaj arrestojnë gazetarë këta që mos kapin kamerat. Ky është një turp. Ky është një turp. Dhe problemi është që sot e kanë këta, po nesër mund ta keni edhe ju që jeni këtu. A ju kujtohet ajo oficerja policisë? A ju kujtohet oficerja policisë që i prishën shtëpinë atje? Dhe të nesërmen, shkoj të prishte shtëpia te bulevardi. Të vetën nuk e donte ta prishte. Nuk mund të rrim duar kryq se nuk është shtëpia jon. Sepse kjo këtu nuk është çështje e një shtëpie, ky është një sistem që po ngrihet. Ju thash, e kishit Shkozën, bulevardin, Unazën, sot te 5 Maj, po nesër kush e ka? Nesër mund të jetë shtëpia juaj. Prandaj duhet të bëni kujdes, të raportohen, të çohen. Dhe gjithë qytetarët duhet të ishin këtu sot. Këtu. Sepse nesër është shtëpia jote, sot e kanë këta, nesër e keni ju. Kjo është e vërteta. Sepse shteti ligjor qartazi këtu ka vdekur. Tu s'ka më shtet. Tu s'ka më shtet. Dhe ata palaço që sillen si opozitar, sot duhet të ishin këtu që në 6 mëngjesit. Qit 6 mëngjesit. Duhet të ishin këtu sot. E t'ju vit turp që nuk janë këtu. Se për kauza tjera kemi qenë gjithkohon bashkë.